Panajri i librit i qelur nën kujdesin e famullisë Shën Shtjefni të Shkodrës po shoqërohet edhe me aktivitete promovimi të librave dhe bashkëbisedime me shkrimtarë e autorë të ndryshëm. Paraditën e së premtes, promovimi i librit Arbëreshët, Shqiptarët e Italisë, me autor Fatmir Toçi në sallën Kardinal Mikel Koliçi ishte ndër ngjarjet kryesore të kësaj dite. Ky është një libër i mrekullueshëm, është një botim shumë cilësor, i cili vjen pas dekadave punë, pra nuk është një libër që mund të jetë bë me një frymë, por është një libër që ka kërku më tepër se një dekadë përpjekje edhe studimore nëpër arkivat dhe anale të ndryshme, por edhe prekje konkrete të vendeve ku ka ngulime arbëreshe. Dhe janë prek, po them nga autori, rreth 560 ngulime shqiptare në të gjithë Italinë, pra nga Sicilia e deri në Torino. Dhe aty janë zbulu shumë gjana. Ky libër ju jep përgjigje shumë pyetjeve, shumë pikpyetjeve. Shkaku të emigrimit të popullsisë shqiptare, këta janë arbëreshët. Shqiptarët e Italisë, kohën kur kanë emigruar, mënyrën si kanë emigruar dhe të gjitha marrin përgjigje tek ky libër. Ndërsa vetë autori i këtij botimi, Fatmir Toçi, tha se i kishte kushtuar një kohë të gjatë këtij libri me qëllim që informacionet e larmishme dhe të shumta për arbëreshët, shqiptarët e Italisë, të ishin sa më të plota dhe përmbajtësore. Ka një specifik veçantë të radhë, sepse ky promovim libri bëhet në një tempull të besimit, siç është Kisha Katolike e Shkodrës, në katedralja, domethënë duke bërë një nder shumë të madh, aq më tepër që historia e arbëreshëve të Italisë nuk mund të kuptohet pa rolin e jashtëzakonshëm që ka luajtur besimi fetar për mbajtjen gjallë të shpirtit të tyre, të moralit të tyre, duke na përcjell deri në ditët tona. Edhe kjo gjë edhe nuk është vënë në duke sa duhet për gjatë historisë, dhe unë mendoj është rasti ta theksojmë këtë gjë të jashtëzakonshme, duke filluar që me Papa Albanin, por me kolegjin Shën Mitrit në Itali, ku kanë qenë edhe shumë studentë edhe nga Shqipëria në atë periudhë, që kanë luajtur një rol të madh për përgatitjen e një trupe intelektualësh, studiuesish, patriotësh të jashtëzakonshëm, dhe ne duhet të jemi mirënjohës Kishës për këtë gjë. Promovimi i këtij libri u ndoq me interes të veçantë nga shkrimtarët shkodran, lexuesit dhe botuesit që marrin pjesë në këtë panajir. Gjithashtu të pranishëm ishin edhe përfaqësues të institucioneve kulturore të Shkodrës dhe drejtues të bashkisë.